Jam një banore e Tiranës Po? edhe jam bërë merak për ato gratat që jam grua Po, vetë. sigurisht. Unë dua nga pensioni i t'ja udhuroj se më vjen shumë keq. Edhe tut ka ke politikanët. Po, ka përshtypje që nuk është zgjidhja të dhuroni ju pensionin tuaj, që ai i vogël është, apo jo. Por Shumë. sigurisht ju shprehni këtu madhështinë e shpirtit tuaj, solidaritetin tuaj njerëzor, por zgjidhja duhet të jetë një zgjidhje ligjore, një zgjidhje për të dhënë të drejtën që u takon atyre që kanë punuar 13 muaj pa marr pagat. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni këtu ndjeshmërinë tuaj njerëzore, solidaritetin dhe zemrën e gjerë të qytetarit. Urdhroni. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Më qënon, do më thënë, gjithë të gratë që